Ministri I mbrojtjes, Joav Galant, latë kuptohet të martën se Izraeli kishte ndërmarrë aksione në Irak, Jemen dhe Iran si kundërpërgjigje për sulmet ndaj Izraelit, ndërsa lufta me militantët palestinesë të udhëhequr nga Hamasi po zgjerohet në rripën e Gazës dhe më tej. Jemi në një luftë me shumë fronte dhe po sulmohemi nga 7 drejtime të ndryshme: Gaza, Libani, Siria, Judea dhe Samaria të Bregut Perëndimor, Iraku, Jemeni dhe Irani. Tashmë kemi reaguar dhe vepruar në 6 nga këto vende. Dua ta bëj të qartë se kushdo që vepron kundër nesh është një objektiv I mundshëm, nuk ka imunitet për askënd. Që nga shpërthimi I luftës në Gazë pas sulmit të Hamasit ndaj Izraelit më 7 tetor, ushtria izraelite ka thënë se ka reaguar ndaj sulmeve nga Libani dhe Siria dhe ka bastisur militantët në Bregun Perëndimor. Izraeli nuk është shprehur publikisht për veprimet e tilla në Jemen, nga ku organizata Huthi, lidhur me Iranin, ka goditur Izraelin me raketa me rrezet e gjatë veprimit dhe dron dhe ka sulmuar anijet në detin e Kuq. Po ashtu, Izraeli nuk është shprehur publikisht se ka vepruar në Irak, ku një grup I armatosur pro-iranian tha javën e kaluar se kishte goditur me dron qytetin Port të Eliatit në Izrael. Madje nuk është folur as për operacione brenda Iranit, armiku kryesor I Izraelit dhe mbështetësi kryesor I Hamasit dhe Hezbollahut në Liban. Kryeministri I Izraelit Benjamin Netanyahu tha të hënën se Izraeli nuk po ndalet dhe nuk do të ndalet deri në fitore. Ai u zotua gjatë një fjalimi në parlamentin e vendit, ndërsa familjet e më shumë se 100 pengjeve izraelite të mbajtura në Gazë mbanin parulla me kërkesa që Izraeli të arrinte sa më parë një marrëveshje për lirimin e tyre. Po drejtuhem nga kjo foltore trupave ushtarake si dhe familjeve dhe të afërmëve të tërëmbyrëve, ne nuk do ndalemi deri në fitore, sepse ky është vendi ynë dhe nuk kemi rrugë tjetër. Kryeministri shkoi në pjesën veriore të rripit të Gazës të hënën për t'u takuar me ushtarët e Izraelit, ku I siguroi ata se lufta do të vazhdoi derisa Hamasi të mposhtet. Duhet të sigurohemi që Hamasi të mos kthehet më kurrë. Kjo kërkon atë që secili për ju shkërkon, të luftoni deri në fund. Jam krenar për vendosmërinë tuaj për të shkuar deri në fund kësaj. Do pëshut. Më thua që nuk kanë pëshut. Sulmet e izraelite goditën Gazën qendrore të dielën vonë dhe të hënën. Autoritetet qendrore në territorin e drejtuar nga Hamasi thanë se të paktin 70 njerëz u vran në një sulmeror izraelit që goditi kampin e refugjatëve Maghazi.